Por, po ndalem prap tek reagimet që ka pasur nga pushtetarët. Vleni, vazhdimisht ka edhur iden se gjithë këto, ky alarm që po bëhet nga BDI-a, është vetëm sa ata duan të futen në qeveri dhe janë gati që t'i bashkojnë qeverisë Hristian Miskovskit. Nuk e besoj këtë për shkak se BDI-a dhe Zoti Ahmeti jo njëherë kanë lënë të kuptohet se janë për integrimin e vendit në familjen evropiane. Nëse ju rikujtohet muaj më parë përderisa ishin në qeveri, ata ofruan garanci për opozitën e atëhershme që sot është në pushtet, madje deponuan edhe dorëheqjet duke u munduar ta bindin opozitën që të japë votën për ndryshimin e kushtetutës për përfshirjen e bulgarve në të. Mirë po, kjo nuk ndodhi dhe tani si duket në presionin ndërkombëtar, kjo qeveri e re e prirë nga vëmëro DPMN-ja, dal nga dal, po bëhet pishman, si të them, dhe nuk përjashtohet mundësia që fillim vitin e ardhshëm më në fund t'i bëj ndryshimet kushtetuese. Tjetër pun është hapja e kutisë Pandorës, kur është fjala për çështjet që kanë të bëjnë me shqiptarët, dhe edhe unë jam ndër ata të cilët mendojnë se me prekjen e përdorimit zyrtar edhe të gjuhës shqipe, me heqjen e kategorisë përgatësisë etnike gjatë punësimeve, nuk është se nuk preken raportet ndër etnike, nuk është se shqiptarët e këtushëm, dhe kur them shqiptarët e këtushëm, nuk kam parasysh as opozitën, por as pozitën shqiptare, do të rinë indiferentë ndaj rishikimit të zgjidhjeve të cilat edhe mund të mos jenë të përkryera, por që e kanë avancuar goxha shumë statusin politik të shqiptarëve në Maqedoni me njëherë pas vitit 2001 e këtej. Dhe tani të rishikohen zgjidhjet, formulat nga shumë ka për të qenë e shëndetshme as për shqiptarët, por as për maqedonësit, sepse cënon, sepse prek barazin e arritur deri tani, dhe në gjykimin tim, nëse kjo vazhdon të çohet më përpara nga pala Maqedonës, atëherë ashiqare do të na shpërfaqet tendenca për rikthimin e Maqedonisë para vitit 2001. Dhe situata e atëhershme e prodhoi atë luftën që u dash të ndërpritet me ndërmjetësim dhe garanci ndërkombëtare. E kuptoj. Kam edhe një pyetje të fundit. Do të mjaftohet vetëm me këtë letër sensibilizuese zoti Ahmeti, apo ka edhe një plan tjetër i cili mund të shpaloset më vonë, dhe çfarë janë këto mbledhje me popullin që ka nisur tashmë? Varet, gjithçka varet nga dhjetori kur do të prononcohet përfundimisht gjykata kushtetuese, dhe nëse rezulton ajo heqja e 2-3 neneve si që paralajmëroi edhe kryeministri Hristian Miskovski, atëherë mund të mbushet kupa e pakënaqësisë tek opozita e këtushme shqiptare, dhe atëherë do të duhet që leadershipi maqedono-shqiptar në pushtet të përballet me manifestimet e pakënaqësisë se si do të
kanalizohet, si do të organizohet kjo pak knaqësi, pasi është herët të flitet, por në gjykimin tim një gjë është sigurt, nëse hiqet përdorimi zyrtar edhe i shqipes, atëherë Maqedonia nuk ka për të qenë kjo çfarë është në sensin e raporteve ndëretnike dhe në aspekt artikulimit të pakënaqësisë shqiptarëve me këto veprime, të cilat jam më së sigurt kanë për ta prishur rehatin edhe ashtu të zbehtë politike të këtij koalicioni qeverisës.